Jemi kthyer miq te Hipokrati sërish. Ishte një material ku ne e pam të arsyeshme të tregojmë pak atë betimin e Hipokratit, atë betim që në fakt çdo mjek duhet ta bëjë përpara se të vesh bluzën e bardhë. Ishin materiale nga xhirimet e stafit ton në ambientet e QSOT-s, në ambientet e jashtme, por ndërkohë në shumë shpejt do të jemi në ambientet e brendshme të këtyre spitaleve për të qenë sa më afër publikut, mjekëve, pacientëve, por edhe institucioneve. Në këtë pjesë të programit do të kemi vazhdimisht të ftuar special, njerëz të rëndësishëm, shumë të dashur për ju, por edhe mjek me historitë e tyre të suksesit. Sot do të nisim miq me një personazh shumë të dashur për ju që do të na tregojë momente nga një vështirësi të cilën nuk e di vetëm ai, por e dim të gjithë ne, një çast shëndetësor i cili i ka kushtuar shumë, por sot jemi në këmbë dhe më të fortë se kur. Zonja Zotrinj është në Hipokrati Armando Broja, sulmues i kombëtares shqiptare të futbollit dhe një futbollist shumë i dashur edhe për te i Shqipërisë. Mirë se erdhe Armando. Faleminderit shumë. Është kënaqësi që je në Hipokrati dhe unë do ta filloj direkt me një pyetje që publiku shqiptar e ka për ty. Ne e bëjmë shpesh në fakt në jetën tonë një pyetje: si je me shëndet? Unë jam... Si je sot me shëndet? unë jam shumë i gëzuar sot si është një ditë special për mua. Kam edhe ditëlindjen sot normal, se kam kënaqë fije, si më thon, më i gëzuar edhe po jam shumë happy sot. Me shëndet je mirë? Po, me shëndet po, jam shumë, si më thonë... Në formë? Po, në formë, kam një, kështu një dëmtim vogël, po jam në formën më të mirë, si më të thonë, fizikisht edhe kështu mentalitisht të koka, jam shumë pozitiv edhe, se thash, jam shumë i lumtur e gëzuar si... Kam vajtë edhe të ekipi rije dhe jam... I motivuar. Po, më motivuar dhe më pozitiv dhe më happy. Bukur. Gjithë shqiptarët e din atë qast të para një viti e pak të një dëmtimi që të la jashtë fushës për gati një vit. Po. Në fakt, me ju sportistët, që njerëzit që ju duan, janë pjesë e asaj e një qastit vështirë dhe kam përshtypje nuk e ndjeni aq shumë. Gjithsesi, çfarë mendove në momentin kur mjekët thanë Armando, ky është një dëmtim i rëndë? Po, unë kur ma ka ndodhur, unë e disha se ka pas ndaj gjë të keq, sepse se kam kur kam pas dhimbje në gjuhë, kam e disha mrenë se ka kënë diçka ndryshe edhe ndjeje vetë që ishte diçka e më keq, po më rëndë edhe kur ktheva se unë isha në Abu Dhabi edhe kur ktheva me ekipin sa ul avioni ika direkt me doktorin, ika me pak kështu specialistin në Angli për gjurë edhe erdhi edhe mami dhe babi edhe kur folëm me ata më tha mua se bona se tip skan a kupton për gjurë me pa çka ka ndodhur me taman edhe kur e pau ai më tha mua se nuk kam shumë news lezeshme, kupton, nuk kam me kë. Po, lajme të mira edhe atëherë u follow-a kështu ambienti kështu në room ka kanë fije u mërzit me tan edhe më tha mua se ke me kanë si më tha mua ke kështu e ke thy your ACL thonë na edhe atëherë, unë kur se kam pas, po unë disha kam pas shok se e kanë kaluaj këtë dëmtim edhe unë disha se është e vështirë, po unë se kam kalu për veten edhe nuk e disha mrenë se ishte edhe, ku më tha mua, unë normal o shokova se nuk zdisha me e besua me ta manë se më ka nëllë kjo punë, po normal isha e mërzitun edhe mami, babi ishin shumë e mërzitun se... është një gjë të madhe me humb gati një vit pa futboll se unë kam pas gjithmonë ndër me luajt futboll me kanë fushë dhe atë moment që dash veç me qajt? Po, atë moment që ishte vetëm me ik atë pret dhomës edhe me ik të kone dhe po më nej vetëm se isha shumë i mërzitë. Sot që gjithka është e i kaluar, ne jemi këtu, lumtur duke festuar ditëlindjen.
Si mendon kur njeriu kalon një çast të vështirë në jetë? Çfarë mëson nga ai moment i vështirë? Po normal se edhe kur kalon un flas edhe për veten, po janë shumë situata se ka ndodhur, po kur kalon një gjë shumë keq në jetë, gjithmonë ka më pas ditë më pozitiv përpara. Edhe për mua, din se ajo ka më kanë, si më tha, edhe doktori ka më kanë vetëm një vit kështu pa futboll, po unë di kur kalon ajo një vit edhe mrenda atë aq, po them, si më thonë ship inside the one year. Brenda një viti? Po, brenda një viti kemi pas edhe ashtu ditë kemi pas ditët pozitiv, adin edhe kemi pas çdo ditë kemi pas si tip target me arrit, po edhe për mua kam pas çdo muaj kam pas target me arrit edhe për çdo muaj u kënaqja u bona më gëzuar si e disha se kam arrit më shpejt adin me hipra më fushë edhe po unë e tham kështu njërët edhe njërë që shofin kam e pas gjithmonë ditët më të bukur për para edhe mos u mërzit shumë si, po në atë moment sepse ashtë shumë rahat me mërzit shpet atin edhe du të me kenë me mentalitetin pozitiv si mentalitet është një gjohë shumë i malë shumë rëndësishme edhe me lanë për shemë me mërzit shpejt e gjëra kështu të vetëm bënd të keqë. Mm-hmm. Kupton, me mojtë familjen afer dhe me mojtë njërit pozitiv afer dhe me kenë kështu. Edhe me pas një ditë keqë vetëm shkeshë edhe vazhdo atin edhe mëno me bo ma mirë edhe normalisht ka me kenë edhe ma bukur. Bukur. Kujt i dedikon falenderime në gjatë gjithë të periudhë që ti u rikuperove, je mirë, patë mbështetje, patë mjekët afër. Kujt i thua faleminderit sot, shkurt? Ja, unë i tham të gjithëve si normalisht mami, babi, motrat, familjen se kam pas afër, kushnit, shokt, tifozit shqiptarë se më kanë qu shumë mesajet bukra, din si ku isha dëmtume dhe më kanë qu mesajet pozitiv me rikuperu edhe po të gjithë shqiptarët edhe si thash para edhe klubi si që isha të Chelsea më kanë ndihmuar shumë doktorat e fiziot edhe si më kanë punu më mu për çdo ditë edhe më kanë ndihmuar shumë edhe po në falenderoj të gjithëve si edhe ata më kanë mbrojtë si thash pozitiv edhe happy. Bukur. Të kujtohet që të kam thënë dikur mos u mërzit, sepse gjithë ky moment i vështirë do të ndahet në të gjithë ato zemra që të duan. Pra ata do mbajnë ndihmën tënde. Dhe ti gëzohu për arritjet e tua, sepse gëzimi do të bëhet edhe më i madh i tifozëve. Sa rëndësi kanë tifozët për ty, Armando? Sa po flasin për tifozët shqiptarë, ti ke tifozëri edhe angleze. Po, jo normal tifozët shqiptarë, siç thash para janë edhe si më të thonë janë ma afër zemrës, se kapton si normalisht këtu e mdojnë edhe ma shumë edhe shtetin ma shumë si e në Anglija dhe një unë jam shumë, si thash, u knaqe shumë kur më kanë qua kështu mesajet në kështu social media më kanë qua mesajet pozitiv.